Klik Expo Group Qeli Dyert e panajeri ndërkombëtar të Tiranës, me praninë e shumë personaliteteve të ftuar, drejtues të lartë e institucioneve shtetërore, përfaqësues të biznesit, trupi diplomatik, artistë të tjerë, pjesëmarrësve në ceremoninë e panajerit, në një ceremoni të veçantë të zhvilluar në Pallatin e Brigadave. Presidenti i shoqërisë Klik Expo Group, Luan Muhamedaj, lançoi hapjen e panajerit të nëntorit. Në përshëndetjen e tij, kreu i Klik Expo Group tha ndër të tjera se në këto 20 vjetor të sipërmarrjes son, ndihemi nderuar për Klikun dhe për panajerin ndërkombëtar të Tiranës. Si nisma e pare kësa industrie sa e bukuraqe dhe befasuese në Shqipëri. I pranishëm në këtë ceremoni, ka qenë edhe presidenti një prej agjensive më të njohura mediatike në Itali, si që është Telebari, Dante Mazzitelli, por në këtë rast, si sipërmarrës, ai ka thënë për Radio Televizionin Adrianet se në këtë panajir janë pjesëmarrëse sipërmarrje puljeze vepruese në fushën e veprave të infrastrukturës, që nga urat, rrugët, galeritë e të tjerë. A i foli gjithashtu për konsorciumin që po punon në Itali dhe në Europë, po kështu edhe në vendet e Afrikës së Veriut, ndërkohë që janë duke u shqyrtuar mundësitë e pranimit të sektorit shqiptar. Duke folur për përshtypjet që Mazzitelli ka për Shqipërinë, zhvillimi dhe mundësitë shihen si pikat e forta nga investitorët e huaj. Ne duhet të bashkëpunojmë në nivel qeverisë, ka thënë Mazzitelli, në fushat të caktuara të infrastrukturës për zhvillimin e përbashkët këto të dy vendeve. Stiamo praticamente valutando le opportunità anche del settore albanese. Tradicionalisht në nëntor është më i madhi manifestim biznesi që zhvillohet në Shqipëri dhe konsiderohet edhe si porta drejt Ballkanit. Fal këtij panajiri të krijuar dhe rritur jo me pak mund nga drejtuesit e Klik Expo Group, Shqipëria mundi të përfshihet në rrjetin më të rëndësishëm global për veprimtaritë e kësaj industrie elitare biznesi, siç konsiderohen panajiret, Unioni Botror i Panajireve. Ky panajir me të drejtë është konsideruar në këto dy dekada si një pikë takimi e shkëlqyer për shkëmbimin e informacionit, ofrimin e një blerësi unik, mundësimin e shkëmbimeve të ndërsjellta për të diskutuar dhe zhvilluar bashkëpunime mes biznesit vendas dhe botror në një periudhë disa ditësh intensive. Ai do të qëndrojë hapur deri më datë 27 nëntor në Pallatin e Brigadave.